Sëmurja e befte e Sali Berishës dhe takimi i Lirmetos me Flamurnokën, si kur të ishte çështje urgjente, fshehin një acarim të papritur në aleancën dhe paktin mes Foltores dhe Partisë Lirisë për zgjedhjet e 14 majit, për të cilin Ilir Metaj është i interesuar të shuhet. Mes tyre është diskutuar ky problem. Antarët dhe mbështetësit e Foltores në rrethe po i bëjnë presion Sali Berishës, deputetëve të tij, kandidatëve për kryetar të bashkive dhe kryetarëve të degëve, që Foltoria të vendosë 100% të kandidatëve për këshilltar. Brenda shtabit të Foltores po qarkullojnë dy versione të kundërta për këtë rebelim të antarëve e mbështetësve kundër paktit me Partinë e Lirisë. Së pari flitet për rebelim real të antarëve, mbasi e vetmja shpresë për ta janë këshillat bashkiak, ku shumë prej tyre mund marrin poste dhe të kenë pagesë mujore e të bëjnë pazare me kryetarët e bashkive, qofshin të PS-s, PD-s apo Foltores. Së dyti thuhet se rebelimi i bazës së Foltores është loja e Saliut, me qëllim që përveç pazarit për kandidat kryetarët e 61 bashkive të marrë Ilir Metës edhe 50% të kandidatëve për këshillat.